Në Zubin Potok është përsëritur ditën e sotme i njëjti skenar si në Mitrovicën e Veriut, ku pati incidente gjatë festës së maturantëve serbë në sheshin kryesor të qytetit. Maturantët serbë në Zubin Potok kanë dalë në rrugë duke organizuar festime me flamuj dhe këngë nacionaliste. Kjo dukuri, e cila po ndodh në një vijë të koordinuar kohore dhe simbolike, është interpretuar nga ekspertët e sigurisë si një provokim i drejtpërdrejtë ndaj institucioneve të Kosovës dhe një përpjekje për destabilizim të qëllimshëm. Në videot dhe pamjet që janë shpërndarë në rrjetet sociale, maturantët shihen duke valvitur flamurin serb dhe duke broritur slogane që në thelb nxisin ndasi etnike, si "Kosova është zemra e Serbisë". Ngjarjet e tilla nuk kanë ndodhur në mënyrë të izoluar, pasi pak ditë më parë një situatë e ngjashme u raportua edhe në komunat e Leposaviqit dhe Mitrovicës së Veriut. Të gjitha këto veprime janë përshkruar si pjesë e një skenari të dizajnuar nga autoritetet serbe për të instrumentalizuar rininë në funksion të politikave përçarëse. Eksperti i sigurisë Korab Blakaj ka reaguar përmes një postimi, duke deklaruar se në Zubin Potok skenari është i njëjtë, pra është një dëshmi e një fushate të koordinuar për të sfiduar autoritetin e shtetit të Kosovës dhe për të forcuar një narrativë nacionaliste që vjen nga Beogradi. Kur në dy qytete njëra pas tjetrës të rinjtë shndërrohen në zëdhënës të nacionalizmit dhe në vegla të një narrativi të dirigjuar nga Serbia, nuk kemi të bëjmë me rastësi, por me instrumentalizim të rinisë për përçarje dhe destabilizim, ka shkruar ai. Shumë qytetarë dhe analistë kanë reaguar me shqetësim, duke vlerësuar se këto ngjarje nuk janë thjesht festa të fundvitit shkollor, por veprime të organizuara që kanë për qëllim provokimin e reagimeve dhe tensionimin e situatës në terren. Pavarësisht kësaj, institucionet e sigurisë në Kosovë janë duke u bërë thirrje të reagojnë me qetësi dhe maturi në përputhje me ligjin, duke shmangur çdo përshkallëzim të mundshëm. Ndërkohë, autoritetet e Kosovës kanë theksuar se janë duke monitoruar situatën nga afër dhe nuk do të tolerojnë asnjë veprim që synon të cënojë rendin kushtetues apo të nxisë ndasi ndëretnike. Një zëdhënës i Policisë së Kosovës ka bërë të ditur se janë duke u analizuar të gjitha materialet vizuale dhe dëshmitë e mbledhura për të identifikuar organizatorët dhe për të vlerësuar nëse ka elemente të shkeljes së ligjit. Analistët politikë i shohin këto zhvillime si pjesë të një strategjie më të gjerë të presidentit serb Aleksandar Vučić për të mbajtur tensione të larta në Kosovë përmes një politike që shpesh është përshkruar si fashiste dhe e bazuar në urrejtje etnike. "Të ushqesh fëmijët me urrejtje është akt i dhunshëm ndaj së ardhmes", ka thënë një komentues politik në një reagim publik. Këto zhvillime vijnë në një kohë të ndjeshme për Kosovën, kur përpjekjet për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë janë ngadalësuar dhe ndikimi i propagandës nga Beogradi po përhapet veçanërisht në komunat me shumicë serbe në veri të vendit.